الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Sot është ditë e 17 e Ramazanit, një ditë madhështore, një ditë ku në te ka shumë histori, një ditë ku në te ka ndodhur shumë ndodhi, e pa dyshim se një ndër to më madhështore është ndodhia e Bedrit apo lufta e Bedrit. Lufta e Bedrit ne dimi gjithë se ndodhi me 17 Ramazan, u quajt lufta e dallimit, pra dita e furkanit, në ditë ku u dallua e vërteta nga jo e vërteta, edhe nga njëjë muslimat mbi paganët e Mekës. Synimi kryesor nuk ishte lufta, qëllimi ishte që të ndalet karavani e Busufjani, si që edhe i lajmi pejgamberit Allahut azza wa xhel. Pejgamberi Allahut ishte në Medine, ne e dimi gjithë se e dobuan nga Mekja, e poshtruan, e refuzuan thirrjen e tij, i ofenduan ata dhe fenë e tyre, edhe e dobuan pejgamberin Allahut për Medine. Pejgamberi Allahut kur e kuptoi se Busufjani është nisur me karavanin e tij për Mekë prej Shamit, u tha sahabove se mirë kishte qenë që ne dalmi t'u amormi karavanin atyre dhe me këtë t'i dëmtojnë mushrikt apo paganët e Mekës, ashtu si që i dëmtuan sahabët edhe pejgamberin e Allahut azza wa xhel. Ashtu erdhi lajmi, pejgamberi Allahut u përgatit që ndale t'i amorin karavanin, Ebu Sufjanit i shkon lajmi se muslimanat e Medinës janë përgatitur që të marrin ta ndalin atë karavan. U dërgon një porosi, një mesazh Mekasve dhe ju thot se Muhamedi do të dalë dhe dëshiron që të na marrë karavanin. Mekasit kur e dëgjojnë këtë lajm, atyre përgatiten më një herë që dalin në luftë, edhe nisen me një ushtri të madhe ku numri qarshi muslimanëve ka qenë shumë i madh. Cekat se pejgamberi Allahut azza wa xhel i kishte 310 deri 319 ushtar, dy kuaj, edhe i kishte 70 deve. Edhe si që cejka, synimi nuk ishte që dilet në luft. Synimi ishte që ndalet Ebu Sufjani. Mirë po ndërko Ebu Sufjani e ndron rrugën, u atërgon një mesaj Mekasve dhe ju thot se ju u nisët që ta shpëtoni karavonin, mirë po këtë e bori Zoti, më shpëtoj nga Muhammeti dhe nga shokt e ti. Thot këthehuni, mirë po problemi ishte se ushtria e Mekasve ishte pas nisur, edhe qëllimi i urhecit të tyre Ebu Gjehlit, pro Firaunit ti umeti, ishte që dalin edhe që korin sukses ndaj muslimanve, edhe tu tregohet fuqia e tyre e madhërishme që e kishin, me qëllim që gjithë arab ta kuptojnë se kush ishin Mekasit. Pra njëri mendje madh, njëri krye lart, e merr me vete një ushtri madhështore 1300 luftar, kishin 100 kuaj, 600 ushtar i kishin të veshur me parzmore, ndërsa deve kishte atë shumë sa nuk dihej numri i tyre. Kur e merr vesh Ebu Gjehli, thotë se nuk do të ndalen, thotë do të shkoj deri atje, deri në Medinë. Edhe thot do të ndalemi atje, do të rrim një 3 ditë, pra në Bedër, afër Medinës, thot do të ndalemi aty, do të rrimi 3 ditë, do të dofremi, do të pimi, do të lozim, kështu që ta kuptojnë arabët se sa fuqi që kemi ne. Pejgamberi Allahut azza wa xhel e kupton se Mekasit janë nisën drejt Medinës. Edhe ishte problem se patjetër duheshte që tash thyet në luftë, sepse kthyerja nga ajo çka dëshiroi pejgamberi Allahut nuk ishte prej burrërisë. Pejgamberi Allahut kështu e vendosi që dalin në luftë. Mirë po ishte problemi se pejgamberi Allahut e kishte një marrëveshje me banorët e Medinës, që ata do t'i ndihmojnë pejgamberit Allahut vetëm se në Medinë, mirë po jo jashtë Medinës. Kurse Bedri ishte jashtë Medinës. Pejgamberi Allahut kur këshillohet me sahabët se çfarë veprojnë, a të hyjnë në luftë apo jo, edhe e pan se më e shëjshme është që të hyjnë në luftë, sepse e dinin ata shumicë se kush janë Mekasit, edhe nuk ishte prej burrërisë që tash të kthehet. Edhe pejgamberi Allahut azza wa xhel këshillohet me sahabët e vendosin që do të hyjnë në luftë. Mirpo përgjigja ishte nga muhaxhirët, pra nga banorët e Mekës, pra që emigruan me pejgamberin Allahut azza wa xhel. Në atë momente u ngrit Mikdad ibn Amr radiallahu anhu dhe i tha pejgamberit Allahu xhel, i tha ja Rasulullah, tha ne nuk kemi sikurse bitë Israilit të cilët i than Musait, idhhab anta wa rabbuka faqatila, shko ti dhe Zoti yt lufto se ne këtu do të rrimi. Tha ne, o i dërguari i Allahut, ne jemi krahu yt, ne do të jemi me ty. Ku do të shkojsh ti? Ne do të jemi me ty dhe do të ndihmojmë. Atëherë pejgamberi Allahut u gëzua, mirë po më shumë e gëzoi kur u ngrit Saad ibn Muadh, i cili ishte prisë i Ansarve, siç e ceka. Se qëllimi i tyre ishte që ata besën që ia kishin pasdhon ishte që ta mbrojnë Muhamedin alayhisallatu selam vetëm se në Medinë. Kur ngritet Sadi edhe më një fjalim madhështor edhe ja i tregon pejgamberit Allahut se ne do të rrimë, do të jemi me ty, do të jemi krahu yt pavarësisht tash Medinë apo jo, ne ta kemi dhënë besën e jemi, ne jemi ata që të cilët e dojnë Allahun edhe dojmë ty, edhe ne do të jemi me ty edhe shpresojmë xhenetin e Allahut azza wa xhel, ata mbrojnë këtë fe. Atëherë pejgamberi Allahut azza wa xhel gëzohet nga ky fjalim i Sadit, edhe atëherë pejgamberi Allahut ishte kjo shkak që t'i jope vullnet edhe tha
nisnu dhe thot po ja jap një lajm të mirë se Allahu xhel mua më ka premtuar njërin prej dy grupeve. Thot pasha Allahun thot më bëhet se jam duke e parë vendin e shkatërimit të tyre. Me këtë inciti pejgamberi Allahu xhel që të nisën për luftë. Nisën sahabët bashkë me pejgamberin Allahu xhel i zë një nat i marrin pozicionet e tyre atë natë pejgamberi Allahu xhel secili t'ia vendos vendin e vet fillon që të bie një shi i cili do të jetë rahmet për musliman mirë po do të jetë një pengesë e madhe për mushrikët e Mekës pejgamberi Allahu xhel e lutte atë natë Allahun xhel që Allahu t'ua mundsojë atij të nesërmen që të jenë fitimtar karshi mushrikëve të Mekës pejgamberi Allahu e adhuroi një pjesë të madhe të natës Allahun azza xhel e lutte vazhdimisht Allahun azza xhel kurse muslimanët e kishin pasmar pozicionin e tyre secili e kishte dinte veten e vet pozicionin e vet edhe përgatiteshin që për nesër të ndodhe një betejë e madhe një betejë madhështore pra betejë e Bedrit të nesërmen kur duheshte që përleshen dy grupet pejgamberi Allahut azza xhel kur i pa mushrikët e Mekës edhe para se që të ndodh betejë pejgamberi Allahut azza xhel atëre e luti Allahun azza xhel i tha o Allahu im tha këta janë kurishit me kalorcinë e tyre dhe me famën e tyre fa ty të kërcnohen edhe flasin gënjeshtra për pejgamberin tënd o zoti im më afro ndihmën tënde të cilën ti më ke premtuar më poshti ata sot dhe tha pejgamberi Allahut o zot plotsoj premtimin tënd që më ke dhënë të lutem o zoti im ti na ndihmo se ne fuqimisht besojmë në fjalën tënde. Kjo ishte fjala e pejgamberit Allahut, lutja e tij të cilën ja bëri Allahu azza xhel në luftën e Bedrit, po para se të fillon, do të thotë lufta e Bedrit. Filloi lufta përleshje e madhe mes muslimanëve dhe mes jo muslimanëve apo paganëve të Mekës. Kur filloi lufta, filloi edhe trimëria, filloi që të paraqitet burrëria e shokëve pejgamberit Allahut azza xhel. Në ato momente mushrikët e Mekës filluan që të hutuan, të shkapërderdhen rreshtat e tyre, filluan që disa të hikin, disa që të vriten, disa që të zihen peng. Pejgamberi Allahut azza xhel i nxiste sahabët duke u premtuar xhenetin e Allahut azza xhel dhe pejgamberi Allahut u premtoi atyre, sa i cili do të rrin, do të qëndron, do të durim, nuk do t'hike nga fush beteja dhe nëse vdes, aty në atë moment do t'a fiton gjenetin e Allahut azza xhel. Kjo i nxiti sahabët tepër deri sa u ngrit në atë moment Umer ibn Amr edhe tha oh, pejgamberi Allahut azza xhel i tha pse pe thua këtë fjalë, tha oh, i tha ja Rasulullah, tha po a jam tha unë nga ata banorët e gjenetit, i tha po, tha dhe ti tha e nga banorët e gjenetit, atëre Umeri u gzu tepër, i kishte disa hurma në gjepin e ti, e futi dorën i nxerri, me qëllim që të merë tja para se të niset edhe të lufton, mirë po kure po, hurma t'i po në dorën e vetë, tha se koha është shumë e shkurt, tha xheneti Allahut më pret, tha nuk kam kohë ashtot që të marr që të ha, i merr edhe i hedh, edhe niset edhe drejtohet edhe del në luftë, edhe lufton edhe bie si shahid atë ditë. Pra edhe e realizohet premtimi i pejgamberit Allahut azza xhel. Pra lufta ndodh përleshje e madhe mes muslimanëve dhe jo muslimanëve. Muslimant atë ditë do të ngadhnjejnë edhe pse numri i tyre ishte shumë i vogël karshi jo muslimanëve. Kemi në fiatin kaliletin ghalebet ala fiatin kethiratin bidhnillah. Sa grupe të vogla i kanë mund grupe të mëdha me lehen Allahut azza xhel. Sinqert të me Allahun azza xhel, sinqert me pejgamberin Allahut, sinqert me fenë Allahut azza xhel. Edhe Allahu azza xhel u mundsoi që të kenë fitore. A ditë numri i vdekurve në mesin e muslimanëve ishin 14, 6 nga muhaxhirët, kurse 8 nga ansarët, kurse për sa i përket mushrikëve numri i madh ishte i hatashëm, i të vdekur ishte i hatashëm, 70 ishin të vrarë, 70 ishin të robruar, kryesisht ishin nga paria e Mekasve. Edhe nga paria e fiseve të tyre kur mbaroi lufta pejgamberi sallallahu alejhi wasallam erdhi tek xhenazet tek vdekurit e tyre dhe i tha sa fare fis i keq keni qenë për pejgamberin e Allahut azza xhel për pejgamberin tuaj të gjithë më quajtën gënjeshtar gjersa të qerat më besuan të qerat më dëbuan kurse ata ju më dëbuat kurse të qerat më ndihmuan të qerat më dhan shtëpi kurse ju më larguat nga Mekja pastaj pejgamberi Allahut dha urdhër që xhenazet e tyre të miren edhe të hidhen në bunar thot Ebu Talha thot radiuallahu thot transmeton se pejgamberi sasem a ditë dha urdhër që ata që vdiqen në Bedr 24 nga ta por nga mushrik që të miren që të hedhen me një pus edhe kështu që të një nënshmim i madh edhe pas fitores pejgamberi Allahu xhel qëndron 3 ditë aty siç e kishte tradit pas 3 ditëve e vendosin që të nisen për në Medinë mirë po para saj shkon deri tek bunari dhe i thot o filan i biri filonit o filan i biri filonit a në do të kishte më mirë që ju t'i nështrojnit Allahut edhe pejgamberit të ti fa ne sot me të vërtet e merituam
edhe e fitua ama atë si na premtoi Allahu, tha ju tha a e morët atë që e premtoi juve Allahu azza wa jall. Atëherë Omeri kur e dëgjoi tha ja Rasulullah, tha ti pi fletat vdekurve, tha dëgjojnë ata, i tha pejgamberi Allahu azza wa jall se ata pashallon ju nuk dëgjoni as pak më mirë se sa ata. U kthye pejgamberi Allahu azza wa jall në Medinë. Ata që i kishin pas zonë peng lufte, rob lufte, pejgamberi Allahu azza wa jall diskutoi këtë çështje me Ebu Bekrin dhe me Omerin, cili e ka propozimin më të mirë. Ebu Bekri e dha propozimin që një pjesë, nëse dëshirojnë që të lirohen, çpaguhet me pasuri, një pjesë që t'i ndalin t'u mësojnë fëmijët e tyre, kështu me radhë, kurse Omeri dha si propozim që të vriten apo të mbyten ata, pejgamberi Allahu azza wa jall e pranoi propozimin e Ebu Bekrit, edhe kështu e bën një marrëveshje me qëllim që disa nga ata që të merr të mësojnë e disa nga ata që të lirohen me pasuri e kështu me radhë, sidoqoftë që ajo të ndikon edhe në imanin e tyre të shohin musliman edhe ata ta pranojnë islamin. Kjo ishte shkurtimisht lufta madhështore, lufta e Bedrit, e cila ndodhi me 17 Ramazan. Po ashtu në 17 Ramazan në këtë ditë vdiq edhe Ruqeja, bija e pejgamberit Allahut azza wa jall, e cila ishte gruaja e Uthmanit radhiyallahu anhu. Po ashtu në këtë ditë vdiq edhe Alia radhiyallahu anhu, khalifja i muslimanëve, prej 4 khalifeve të muslimanëve, 10 apo prej 10-ve të përgëzuara me xhenet Allahut azza wa jall, edhe atë e mbyti Abdulrahman ibn Muljam, një njeri i cili ishte i fliqur, i keq, i cili doli kundër imamit Alis edhe e vrau, edhe Alia ndërroi jetë me 17 Ramazan. Po ashtu edhe Aisha radhiyallahu anha, gruaja e pejgamberit Allahut azza wa jall, bija e Abu Bekrit, një ndër gratë e cila është njohur me dituri edhe nuk ka grua e cila e ka arrit diturinë e saj përsa i përket shëriatit Allahut azza wa jall, një grua madhështore, grua pejgamberit Allahut azza wa jall, si që ceka bija e Abu Bekrit, ajo ndroi jetë po ashtu me 17 Ramazan. Ja vlen për gjithë me fol gjithësisht, mirë po për shakos, ja vlen vetëm se apo besoj se edhe kjo mjafton që vetëm se cekët se kur vdiqen ata apo nësa, ato apo saksisht çfarë ndodhi me 17 Ramazan. Kjo ishte shkurtimisht ajo çka ndodhi me 17 Ramazan. Elusallon që ta mëshiron gjunat e tona të rifal, edhe elusallon që na von prej atyre të cilët na bashkon në xhenetin e Allahut me pejgambert, me të devotshmit, me shahidët edhe me njerëzit e mirë. Allahu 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 Allahu.